Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të shndëruar teleshikues. Pas vendimit të qeverisë së Kosovës për të mos e lejuar mbajtjen e referendumit të Serbisë në Kosovë, situata në komunat e banuara me shumicë serbe në veri të vendit sot ishte e qetë. Disa nga serbët e veriut shkuan në Serbi për të votuar e disa të tjerë për të shprehur pak natësi për vendimin e qeverisë për të cilët u mblodhën në mëngjes në sheshin kryesor të vendit ku improvisuan një kuti votimi. Kryetari i listës serbe Goran Rakić tha se serbët po trajtohen si qytetarë të rendit të dytë, derisa tërhoqi vërejtjen se nëse serbët e veriut nuk lejohen të votojnë edhe në zgjedhjet e 3 prillit, atëherë do të aplikojnë reciprocitet ndaj Prishtinës në të gjitha fushat. E diela e sotme ishte ditë e zakonshme në pjesën veriore të Mitrovicës. Shkollat që në proceset të rregullta zgjedhore shërbejnë si qendra të votimit, sot ishin të mbyllura, ndërsa nuk shiheshin as qytetarë të mbledhur para tyre. Qytetarët e veriut sot po vazhdojnë normalisht jetën e tyre, ani pse të paknashur me vendimin e shtetit të Kosovës për të mos lejuar mbajtjen e referendumit të Serbisë në vendin tonë. Këtë paknashësi disa nga ta e shprehën herët në mëngjes përmes një tubimi në sheshin Car Lazari në pjesën veriore, ku kishin vendosur një kuti të votimit si performancë në të cilën votuan simbolikisht disa nga pjesëmarrësit. Të tubuarve po u printe kryetari listës serbe, një erësh ministër për kthim dhe komunitetin në qeverinë e Kosovës, Goran Rakić, i cili duke kërkuar mbështetjen e ndërkombëtarëve, tha se serbët e Kosovës nuk do të lejojnë të trajtohen si qytetarë të rendit të dytë. Rakić me këtë rast rroqi vërejtjen se nëse serbët e veriut nuk lejohen të votojnë edhe për zgjedhjet serbe që do të mbahen më 3 prill, atëherë do të aplikojnë reciprocitet ndaj Prishtinës në të gjitha fushat. Serbisë Kosova zahtevo jednaka prava za sve. Serbët e Kosovës duan të drejta të barabarta për të gjithë dhe nuk do të lejojnë që Prishtina t'i trajtojë si qytetar të rendit të dytë dhe t'u shkurtojë të drejtën e votës. Andaj që tani porosisim se zgjedhjet serbe më 3 prill do të mbahen në të gjitha hapësirat e Kosovës. Ja tërheqim vërejtjen Prishtinës dhe bashkisë ndërkombëtare se vendimi për ndalimin e referendumit do të prodhoj pasoja të paparashikueshme të cilat në veritë Kosovës do të sjellin reciprocitet ndaj Prishtinës në të gjitha fushat në të cilat Prishtina thyen dhe mohon të drejtat e njeriut ndaj serbëve. Rakić nuk sqaroi sakt çka nënkupton me fjalën reciprocitet, ndërsa në pyetjen se a mund të kthehen barrikadat, ai u përgjigj se të gjitha opsionet janë të mundura. Me kërkesë të shtetit serb pas vendimit të Kosovës për të mos lejuar mbajtjen e referendumit, qytetarët serb të veriut e kishin të siguruar transportin për të shkuar në komunat e përcaktuara për të votuar në Serbi. Ka edhe autobus të tjerë të cilët janë duke u pritur, po ashtu ka edhe disa furgon të cilët janë duke pritur të mbushën me udhëtarë. Udhëtarët deri këtu tek stacioni i ri autobusëve janë duke ardhur në mënyrë të organizuar, në mënyrë që pastaj të mbushën dhe menjëherë të vazhdojnë rrugën për në komunat ku është përcaktuar mundësia që të votojnë dhe të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar, pasi që, si që tham, një gjë e tillë u pamundsohet në territorin e Kosovës. Për të përkujdesur për aspektin e sigurisë në veri të vendit, sot vërehen edhe forcat e shtuara të policisë së Kosovës dhe aty këtu edhe pjesëtarë të EULEX-it.